Harabeli dhe Qarku. Një ditë Harabeli kaloi pranë qarkut, ndalet dhe e pyet: "Çke që qëndron aq larg rrugës?" Qarku i përgjigjet: "Preferoj të qëndroj larg njerëzve, për të shmangur të këqijat që mund të më vinë prej tyre." Harabeli e pyeti: "Mirë, po përse qëndron mbi tokë?" Qarku i u përgjigj: "Është shenjë modestie, miku im." Harabeli e pyeti: "Po ky teli për çfarë të shërben?" Qarku u përgjigj: "Është bastoni me të cilin mbahem." Harabeli pyeti: "Po ajo kokra, çfarë është?" Qarku u përgjigj: "Është ushqim të cilin e kam për lëmosh. Ua jap atyre që nuk kanë." Harabeli pyeti: "Un kam nevojë. A më lejohet ta marr?" Qarku i u përgjigj: "Nëse ke realisht nevojë, merre. Po si?" Harabeli afrohet dhe zgjatet të marr kokrën, por qarku mbyllet dhe zë brenda. I befasuar ai ulërin nga dhembja. Qarku i thot: "Thuaj që të duash, se nuk shpëton dot tashmë. Ai që nuk e një harmikun që i ka vrar vëlezrit e motrët e ti, nuk meriton as një lojnë dihme."